Zodaci, të lutem një panoram të asaj që pe ditën e djeshme. Protest para parlamentit, ndërkohë duket se tensione dhe debat brënda ti me kërkesën për interpelancë me kryeministrin Rama, por insistimin gjithashtu edhe për të pasur brënda grupit demokrat, zotin Berisha. Së pari, Dashi, ta që përsa kodë jem i lirë, unë do të flasë shumë. Liria e Dashit varet ekskluzivisht nga Dashi dhe Dashi e ka treguar që e ka një liri i tillë. I lutem regjia pak audion në studio që të kemi mundësi ta dëgjojmë edhe më mirë zotin Daci. Po thosha që Dashi i tha që është i lirë dhe prandaj është i gatshëm që të reagojë. Liria e Dashit varet vetëm nga Dashi dhe Dashi ja ka arritë që të jetë i lirë. Por kjo nuk do të thotë që të tjerët janë të lirë. Ma dhe që shoh fund të tjerë nuk janë fare të lirë. Pra madje nga që janë të lirë, kanë humbur dhe logjikën dhe lidhjen me realitet. Tani ka dy gjëra që po kush janë këta që e kanë humbur sensin e realitetit? Do të ke fjalën për kreun e demokratëve ndoshta? E para është gjëja më e vështirë dhe më absurde që komentosh këtë opozite, dhe pse që na thirrni për një bisedë tillë na vini në situata të vështira. Pasi mendoj që problemet e vendit janë shumë më mëdha se sa kjo opozitë, dhe kjo opozitë për fat keq po bëhet gjithnjë më personalizuar dhe po bëhet gjithnjë më shumë si një optikë që ka vetëm hallet e veta dhe që s'ka hallet as demokratëve e as të shqiptarëve. Dakor Daci, po na duhet shumë opozita. I duhet një vend i opozita, është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, prandaj flasim për opozitën gjatë gjithë kohës, se shpeshherë na akuzojnë pse nuk merreni me majorancën, po. Do është do njerë duhet presim që në proceset vinë atyshëm, sepse opozita nuk kryon me forësa për me të shiren e njerëzve. Janë proceset gjata, fatkesisht partia demokratike ka investuar që të ketë të krisë, është rësishme që nuk është zhduk ka sistemi politik dhe besoj që ka shpëtuar nga kjo rrezik, por që sigurisht që duhet kemi shumë, do të presim shumë kohë për të pasur një partia demokratike cila është kërkesat e demokratëve të shqiptarë. Vula do të zhduk një ka, zoti Daci, duke qënë se kemi një datë rëndësishme, do të vendoset për vullën? Po pikrisht, proteset djeshme ishte ekskluzivisht për qështjën e legitimitetit partijës politike, si pas mendimit tim, dhe pashu si pas mendimit tim të gjitha këto ndryshime janë përthysit kresisht parësishme, tjesht duan të rëgojnë forësën e numrave në parlament, doshta në një presion naiv kundre sistemit të resisë, të cilin para dite e konsiderojnë grupë kriminal, pas dite e konsiderojnë si do mos doshën për të sulmuar grupet kriminale. Unë me dojë që zhidhja për fatë keshë e partizë mërtike, cila do t'ishte politike, ta shumë është ekskluzivisht juridike. Dhe me dojë që veprimi dhe vendimit të anës të tjetë përfundimtar dhe në cilin favor dhe jetë, besoj që ka i e pala unëve se nuk do t'im bje të posistimit politik me shpresën për të marë për dënë dhe kanë të mundësi, ose të kryojnë një subjekt të ri politik, për nëse e kryojnë me këto kaotë me probleme që kanë nuk i shosë se të shkënë shumë larë, ose do të bëjnë penti të disa, do të kërën falje dhe do të rikëtë e partijet të natike, në të cilën kanë investim reciprocët, edhe individet kanë investuar dhe partijet të natike, por dhe një erë partijet të nukët ka kryuar dhe njerës që drejtonin të ishin asiloj nivellit të kruz, për fat keqë sot mbajnë edhe pozicionin edhe deputetit të Republikës Shqipërisë. Ajo që do të themu, Shqipëria ka sfida shumë të mëdha sa nevojët e problemet e një pjesë të opozitës, personalizimi i cili në fakt ishte premtuar që nuk do të ishte çështje personale, ta shmojemi të bindur që një pjesë që nuk është zyrtarisht pjesë e partisë demokratike, por që nuk i ndalon njëri të konsideron demokrat, si sjellje individuale, dhe nuk i konsideron njëri që mohojnë në fakt se kanë qenë pjesë e demokratisë, në partisë demokratike, tash më e kanë kthyer të gjithë misionin e tyre politik, fatkesisht të personalizuar, bifate dhe vetëm për shpresën e disa persona ose të një personit vetëm. Dëgjova një ditë një gazetar që i thoshte një kolegu të tij, ama më burë si nuk u lodhe, ma 33 vjetë ke që e mbështet të personën, tani, do të kuptojnë që ca procese njërzore dhe politike ka një fillim dhe ka një fund. Tani, unë 2024, prapë e njëta muzikë, të njëtat njërës, të njëtat premtime, ose
pas të lloj premtime, nuk mendojmë më që bën pjesë realitetin e Shqipërisë 2024, por gjithse cili ka drejt bëj qëndrimet e ti, veproj si të doj vetë, por nuk besoj se do kënë tarme politike shumë shpet. Po jo për shkak të personit që ata duat të brojnë, ose të bindjeve personale, të halave personale, por unë mendoj që mentaliteti njerëzve dhe shqiptarve për ndryshojnë gjithjoj më shumë dhe evolucioni shoqërori i shqiptarve nuk mund ndalohet nga një klasë politike cila realisht është jashtë realitetit dhe duhet ta kishte mbyllur ciklin e saj. Mirë, dakord. Unë e kuptoj që e keni fjalën për zotin Berisha, po është i votuar edhe bën bash demokratët. Nuk duhet merrem emrat përveshëm. Unë po e them unë. Po e them unë. Unë mendoj që personi, në fjalë po bën betejën më të legjitime, që ka të bëjë me moralin e vet, me historinë e vet. Do të thënë edhe unë nuk qua si gjë gabim të atij, po të tjerë që shpresojnë tek ai politikisht ose që e kanë lidhur tallën politike me të, këto unë nuk arrita kuptoj. Ai po bën diçka legjitime, diçka drejtë, s'ka asgjë gabim me vetveten ose me betejën që ka. Por betejat e një personi nuk mund të jenë betejat e gjithë demokratëve, gjithë shqiptarëve apo problemi i Shqipërisë. Po, ishte që ka një dallim të madh këtë lloj mesi, do të thonë unë mund ta kem dashin shumë mik, por nëse dashi ka mbyllur kapitullin politikë dhe ndash pim kafe sa dush, po ti për politikë s'bën më. Pra do të kem kuraj edhe brenda realiteteve politike që Zoti Sula, ma do mendja e ka një kurajo tillë, po ja ta pyesin. Jo, nuk e kam, me e mora dashin që është i pranishëm, se ka absolutisht me dashin.